dhe ministri punën brendshme me atë kashketën që shëtitet në për Kosovë dhe në përveri, elementi bazik e shihet shumë qartë për shkak se u duft me ngreni emergjencë të lartë në krejt strukturat policore, si që dim në sakt dhe ne kena informatën në shumë sakt si s'ka ndodhë problemi për shkak se policët e arrestuar në kufinin e Kosovës, armët i kanë lënë me një pozicion tjetër,